Një stuhi dimërore e konsideruar ndër më të ashprat e viteve të fundit pritet të përfshijë pjesë më të madhe të Shteteve të Bashkuara, duke vënë alarm rreth 200 milion qytetar. Shërbimi kombëtar i motit paralajmëron për kushte të jetë rrezikshme teksa një front ekstrem arktik po lëviz gradualisht drejt lindjes së vendit. Temperaturat pritet të zbresin ndjeshëm nën zero, ndërsa efekti i erës do të përforcojë dhe më tej ndjesinë e acarit. Ekspertët e motit e cilësojnë këtë val të ftohtë si një kërcënim serioz për jetën, duke paralajmëruar rrezik të lartë për hipotermi dhe ngrirje të kurës të ekspozuar brenda pak minutash. Autoritetet e transportit kanë njoftuar për ndërprerje të mëdha të udhëtimeve ajrore dhe rrugore me vonesa dhe anulime në disa prej aeroporteve kryesore të vendit. Stuhia pritet të mbulojë me borë qytete të mëdha si Memphis, Nashville, Washington DC, Baltimore, Philadelphia dhe New York. Ndërsa disa shtete kanë shpallur gjendjen e emergjencës, parashikoj që sistemi i stuhisë të shtrihej në një distancë rreth 3000 kilometra nga New Mexico deri në Maine. Një nga shqetësimet kryesore mbeten ndërprerjet e energjisë elektrike që rrezikojnë të lënë mijëra familje pa ngrohje. Autoritetet u kanë bërthirrje qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi dhe të shmangin lëvizjet e panevojshme, ndërsa garda kombëtare është vënë në gatishmëri për të mbështetur shërbimet emergjente.